Në kuadër të aksionit kundër informalitetit, Ministri I Shëndetësisë Ilir Beqaj inspektoi një nga farmacitë në kryeqytet dhe për ta prekur me dorë kuponin ai bliu një krem me faktor mbrojtës nga dielli, edhe pse në fund të sezonit kurrezet nuk kanë të njëjtën fuqi si në verë. Prish nga dielli në dash. Çim. Edhe pasti që Ministri Beqaj garantoi se qeveria do të shtojë monitorimin e farmacive si dhe atë të tregtimit të barnave mjekësore për të siguruar që operohet me kupon tatimor. Të bërë radhë parë të gjithë qytetarëve që kanë detyrimin ligjor, po dhe nevojën e angazhimit qytetar për të kërkuar në çdo aktivitet ekonomik kuponin tatimor. Edhe në farmaci, edhe në të tjera njësi të shërbimit shëndetësor, përfshirë kur shkojnë tek një vizitë dentare, kur bëjnë ekzaminime laboratorike apo imazherike. Ministri Beqaj e kreu këtë inspektim në një prej farmacive në qendër të Tiranës, kur shqetësimi i tij pak ditë më parë lidhej me informalitetin në klinika mjekësore, spitale private, laboratorët e tjerë.